Kjo shtëpi në Lojë të Pejës ishte shtabinjësive speciale serbe deri më 6 korrik të vitit 1998. Këtë dit ajo morë nën kontrol nga ushtria shlirimtare e Kosovës. Sulmi që u bë me urdhrin e komandantit Tahir Zemajt në teren u realizua nga 10-ra pjestar të UÇK-s. Beteja e Lojës sipas eprorit Faruk Gjemajlit, në të cilën edhe ishte plagosur, është ndër më të ashprat karshi okupatorit serb. Kjo ka qenë bunkeri, këtë në i fortifikum, kam pas si shtab, dhe më thonë, qëtu, ka ndollë. Sa orë është luftu? O luftu, biku, pejme njëzë, dhe rinë në mbramit, orë dvona. Këtu zona ishte fortifikuar mirë nga njësitet speciale, por ata me çdo kush do të largoshin, duke bërë që Lojëa të merrej nga UÇK-ja. Janë zhvillu luftime të rrepta, forcat serbe janë ardhur ndihmë nga Gorazdeci, me mjete motorike dhe komsari, cilat kemi arritur të zbrapsim. Gjatë luftimeve tërditore, këtu kishin rënë edhe tre dëshmor, Lumni Surdulli, Rustem Bruqi dhe Enver Alaj. Dëshmort Enver Alaj, ushtar cilën e kom pas në krah, ajm ka pa vdek, Lumni Surdulli, Rustem Bruqi, ma vonë. E pikërish këta të fundit u kujtuan së bashku me betejen, nga shumë familjar e bashkë luftetar të tyre këtë ajnëte. Në këtë ditë të shënuar, Lojëanët morën edhe një lajmë të mirë. Këta do të bëhen me palestrë sportive, e cila do të ndërtohet brenda 2 vitesh në oborin e shkollës së fshatit. Është investimi i Ministrisë Kulturës, është një salë sportit për shkollën Dykoriku në Lojë, e cila do t'i ketë 200 ulse. Në kujtim të dëshmorëve të betejës së Lojës, nën patronatin e kryeministrit në detyrë Isa Mustafa, u organizua edhe kjo akademi për kujtimore. Por se vetë ky nuk ishte i pranishëm, fjalën në vend të tij e mori i pari komunës. Për komandantin Tahir Zemaj që ishte vrarë pas lufte, Gazment Muajeri, tha se vendi ja ka borxh të vë drejtësi në vend. Sot po këta miq që na ndihmojnë të arrijmë lirinë e synuar shekuj me radhë, na inkurajojnë që të pallavaqohemi vetëm me aktet e liga që mund të kenë bërë individ që dëshmojnë se jemi denjë dhe të aftë për vend drejtësi. Këtu u fol edhe për kontributin që dhan Nazef Ramabaja, komandant i njësitit, dhe varësit e tij, Esat Ademaj, Faruk Gjemajli e ushtarë të tjerë pjesëmarrës në këtë betejë.